Bismillahirrahmanirrahim. Në emrin e Allahut, mëshiruesit dhe mëshirbërësit. Të nderuar besimtarë muslimanë të rrethit bukë. Sa po kaluam muajin e bekuar të Ramazanit, muaj adhurimit, paqes, dashurisë dhe ndihmës. Gjatë këtij muaji, e gjithë bota muslimane ju drejtua Allahut me lutje dhe punë të mira. Nën këtë shembull, edhe muslimanët të rrethit bukë agjëruan, falen namaze dhe dhën sadaka. Gjatë Ramazanit, falën mbështetjes së donatorëve dhe emigrantëve shqiptarë dhe jo vetëm arritëm të ndihmojnë me pak ushqimore mbi 1000 familje pokjane. Po ashtu ushtruam iftar për 600 agjërues, duke u solidarizuar dhe duke u bërë bashkë në sofrën e iftarëve dhe ndihmës ndaj të tjerëve. Ndaj uroj të gjithë kontribuesve, Allahu t'ju ketë pranuar njetet dhe sadakat tuaja. Të nderuar besimtar, në këtë çast të gëzimi ju bëjmë dije se nesër datë 2 maj 2022 është dita e parë e fitë Bajramit. Da ju urej gëzuar festën e fitë Bajramit. Allahu na pranoft agjërimin, lutjet dhe ju dhënë shëndet dhe çdo të mirë në jetë. Dhe njëherë nga mot gëzuar festën e fitë Bajramit.